Ndërsa një burr tjetër ka njoftuar në policinë e Ferizajt se një person i maskuar ka hyr brenda pompës së derivateve në nënkërcënimin e armës. Nga aty dyshuari ka grabitur 300 euro para të gatshme dhe është larguar. Policia njofton përmes raportit se nuk raportohet për të lënduar, ndërkohë që rasti është duke u hetuar. Sa jemi tek paratë.